Situata e zjarreve këtë të dielë mbetet e vështirë në verilindje të vendit. Në Kukës janë aktive disa vatra, ku më problematike mbetet ajo në majën e runës, ku flakët vjojnë të përhapen pavarësisht ndërhyrjes nga toka dhe ajri. Situata është përkeqësuar në fshatin Thirr, ku deri më tani janë ndjekur mbi 200 hektarë sipërfaqe dhe zjarri mbetet ende jashtë kontrollit. Zjarri I cili ka nisur prej një jave në patalej të Lezhës, tashmë shtrirë edhe në territorin e Mirditës dhe për të vënë flakët në kontroll, pritet ndërhyrja nga ajri me helikopter. Prej 3 ditësh, mali I tërbunit në Pukë vijon gjithashtu të digjet. Zjarri në këtë zonë është aktiv në një vijë lineare prej 3 kilometër. Sipas bashkisë së Pukës, puna është përqendruar për të vënë në kontroll flakët që po përhapen në vendin e quajtur Fushku Mulli. Aktualisht atje punojnë ushtarë dhe zjarrfikës. Në Dibrë zjarri në kacnitës e lishtës doli dje jashtë kontrollit, ndërsa vijon të përhapet edhe vatra në selisht. 25 persone janë arrestuar, 26 po hetohen në gjendje të lirë dhe 5 persona janë shpallur në kërkim që prej datës 25 korrik për zjarret që deri tani kanë ndjegur mijëra hektar pyje e toka në të gjithë vendin tonë.